Mediat ndërkombëtare e pasqyruan gjerësisht lajmin për tensionet në kuvendin e Shqipërisë, ku deputetët e Partisë Demokratike i vun flakën karrigeve të deputetëve. Me titullin Opozita Shqiptare i vuri flakën karrigeve të parlamentit në shenjë proteste për arrestimin e kolegut, agjencia e lajmeve Reuters pasqyroi përmes një kronike këtë akt, ku përshkruan të se deputetët e Partisë Demokratike protestuan kundër burgosjes së Ervin Salianit dhe dogjën karriget jashtë parlamentit. Edhe gazeta amerikane Washington Post informoi publikun amerikan në lidhje me këtë ngjarje, me titullin Opozita Shqiptare ndërpreu me dhunë seancën e parlamentit, pasi një deputet i saj u dënua me burg. Washington Post pasqyron djegjen e karrigeve të parlamentit. Lajmi u pasqyrua edhe në mediat e tjera ndërkombëtare, siç është Associated Press, e cila nënvizonte thirrjen e ndërkombëtarve për t'i dhënë fund akteve të dhunës. Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës i bën thirrje opozitës shqiptare t'i jap fund dhunës dhe të rifilloj dialogun me qeverinë, është titulli i agjencisë së lajmeve Associated Press. Lajmi u publikua edhe në mediat e vendeve fshinje, si Kathimerini, La Repubblica e të tjerë.